Se nuk duam që ta konsumoj që të gjithën që në fillim. Diskutojmë pak edhe me hykën. Çfar ka ndodhur? Kur e keni marrë ju telefonatën? Kush ka qenë personi që ju ka informuar edhe sa e shpejt ka qenë neutralizimi? A e dinit që kishte njerëz brenda në shtëpi apo jo? Po, përshëndetje. Ne më njëherë kemi marrë një telefonat nga qytetar dhe nga sallë e policisë Fieri, që në lagjen përfëmëtori ka një zjarë në një palat në katin e katët. Me njëherë kemi arkuar dhe kemi vajtur me dy ato mjetë me efektiv të plot dhe me mbritje në vendjarë ne kemi pyetur me njëherë që ka banor brenda apo jo. Na shton që ndodhen ty të moshuar. Dhe na është thënë që është një person i është me probleme shëndetësore i paralizuar. Okej, okay, pra në nuk e keni patur telefonatën nga i biri? Jo, e kemi patur. Pavarësisht se po. Telefonatën e kemi patur nga qytetar dhe njëkohësisht edhe nga salla e policisë. Tani, pse ju bëra këtë pyetje? Për të kuptuar sa i qëndrueshëm ka qenë gjendja shëndetësore, mendore dhe emocionale e djalit, po ndërkohë nga ana tjetër edhe për të kuptuar pak, fëmijët kanë dalluar që ka dalë tymi në shtëpi, pra nga e kanë kuptuar edhe që ka nisur një skenë e tillë, një ngjarje e tillë në katin e katërt. Fillimisht na është thënë që nga një pallat në katën e katërt del tym nga dritaret. Ah, okay. Edhe me një herë ne kemi reaguar dhe kemi vënë me dy ato mjete zjarrfikse, sepse kështu është procedura jonë që kur ne njoftojmë për një zjarr në pallat, ne reagojmë me një herë dhe shkojmë me dy ato mjete, pavarësisht se si do jetë situata atje. Po, kjo ka qenë. Në momentin që ju keni mbritur, çfarë keni parë? Keni hyrë nga, keni shpërthyer derën, keni hyrë, po. Jo, në moment që kemi mbritur në atje, qesin e ka patur komshia, dhe ka qenë mbyllur, kemi pyetur me njëherë që ka njerëz brenda apo jo, na ka thonë që ndodhen dy persona brenda, po. Ku njëri në rezulton se është i paralizuar. Dhe kemi bërë ndërhyrjet tona me fikset e dorës që kemi ulur flak dhe zjarrit, dhe kemi me pajisjet tona, që kemi pajisjet për ndërhyrje brenda, kemi gjetë moshuan që është ka qenë paralizuar, dhe kemi shoqëruar me ambulancë për në spital. Ku nuk ka pasur asnjë lëndim nga zjarri, po thjesht për të marrë një ndihmë më të hershme mjekësore. Patjetër, pra dëme fizike e thoni ju nuk ka patur për shkak të flakëve. Jo, absolutisht, asnjë lloj dëm fizik, po thjesht i kemi shoqëruar për në spital për të marrë një ndihmë sepse nga tymra që mund të kenë psuar ata për të bërë një kontroll më të mirë mjekësor. Nuk kanë pasur asnjë lloj dëmtimi në sa ka qenë përhapja e flakëve në ambientin e shtëpisë. Pra kanë mbërthyer një zonë të madhe brenda ambientit apo Për hapje e flakëve, aktualisht ka qenë në guzhinë, në balkon dhe në pjesë e koridorit, sepse banesa ku ata banonin ka qenë me një pjesë shtese ku përbej nga tre dhomë dhe një guzhinë. Dhe tre dhomë atje nuk jenë përfshirë nga flakët, vetëm është përfshirë vetëm guzhina, balkoni dhe pjesë e koridorit bashkë me banjë. Pjesë e tjerë nuk jenë përkufar nga zjarri.